Në fakt, në fillim të emisionit unë e përmenda që kryefus të emision do t'ja dedikojmë festivalit për fëmijë Breca 2022 që është realizuar në Bram, konkretisht. Punën më të rëndësishme edhe më me përgjegjësi, dhe një kotisht është një dhe të unë jep edhe një knetësi në fund, është pikërisht puna e jurisme të festival. Këtë përgjegjësi, le të themi, në cilësinë e jurist në Bram në festival ka qenë profesori muzikës Gadat Elmazi, profesoresha gjithashtu e muzikës Kanita Aliu dhe Valbono Mustafi Alimi, të cilët kemi nderin që sot të kemi në emisionin ta. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se jeni. Fillimisht, mua do më interesonte fakti që të flasim pak në lidhje me pjesën e rolit të cilin ju në Bram keni patur konkretisht si juri e festivalit Blezat, një juri profesionale, por me gjithat një përgjithsi pak a shumë më e madhe. Profesor, të fillojmë me juve. Sa ishte e rëndësishme për juve që t'jeni në pozitën e juris edhe sa ishte përgjithsi një kosisht? Njeri, unë ju falënderoj për ftesën që në keni bërë, dhe thot është një punë me përgjithsi, gjithashtu në emër të kolegeve, të cilat e bën një punë shumë të mirë fillt dhe pikërisht shumë profesional. Nuk ish ashtë shumë e rëndë për ne, pasi që ne vetë se më në profesionet tona meremi pikërish me botën fëmirore, ligjerojmë në shkollat fillore dhe të mesme, dhe çdo ditë ndeshemi me fëmi. Bota e fëmive është shumë e gjërë, vetëm ne mund të kuptojmë atë në brendin e tyre, pasi që ne çdo ditë meremi me anëm pedagogike, psikologike, edukative, pikërish me ta. Pika e parë ishtë një knaci e veçantë, pasi që në festivalin e mbrëmë shumë ne kishim këngë edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, po edhe pikërish nga vendi, nga qytetet e ndryshme të Republikës Maqedonisë së Veriut. Dhe ne, si juri, vendosëm që t'i përzjedhim këngët, pikërish ato këngë të cilët kishin motive, do me thënëse, me tekst dhe melodia, pikërish tjetë melodi fëmirore, pasi që kishë edhe këngë të punuara shumë profesionale, dhe deri diku ja dollë. Besoj se ishim shumë korekt, goxha problem në fillim, të përzgjedhish çdo këngë, mirë po në fundja fundit, çdo fëmijë, çdo pjesëmarrës ishte fitues dhe morën çmime të ndryshme. Kjo është e bukur e këtij festivali. Profesore Shkanita, cila ishte, le të themi, sa ishte përgjegjësi për juve të jeni në pozicionin e juris në këtë festival? Fillimisht ju falenderoj për ftesën. Si që cëku edhe kolegu Gadafi, nxënësit edhe fëmijët janë botë në vete. Tek festivalin e pam që kishte shumë fëmijë të cilët me shumë emocion ju qasën festivalit, edhe me zi pritën që të ndahen çmimet, me zi pritën provat, me zi pritën që të ndodhë festivali. Dhe ne vendosëm që çmimin ta me Ledioni, si që ishte ftuar i para nesh. Dhe tek Ledioni më them që përveç këngës të cilën ai e këndoi me shumë emocion, në prapa vite në skenë në tan kohës kemi parë një emocion shumë të madh nga ai. Jo vetëm për këngën e vet fituese, por sikur vallëzonte dhe mbante shpirtin e festivalit edhe me të gjithë këngët e tjera. Dhe kështu pasi që ne vendosëm t'ja japëm çmimin e parë, edhe në fund kur kemi bërë foto, e cekëm edhe me kolegin që ai filloi të kërcej edhe ishte shumë i lumtur. Sigurisht. Po. Kjo është ajo përgjegjësia më e madhe e cilën dhe keni pasur këtu. Po. Sepse është shumë vështirë që të ndash për të gjitha atyre këngëve fituese, pasi që fëmijët të gjithë janë fitues. Dhe çmimet janë shumë vështirë që të ndahen. Dhe ne mendojmë që të gjithë janë fitues, po tash ndonjëherë ndonjë këngë ka diçka ndonjë simbolik, po, e cila është çmimi fitues, mirë po ato të gjithë janë fitues. Me vetë paraqitjen si fëmijë në skenë, ne themi që ato e fuqizojnë skenën. Japin një fuqi. Po. Profesoresh Valbona, përgjithësia juaj mbro. Faleminderit njëherë për ftesën. Kam kënaqësi që ndodhem këtu. Përgjithësi. Përgjithësi gjithmonë me fëmijët kemi. Fëmijët janë gjithmonë qenja më e brisht. Edhe mbrëm në festival, edhe çdo ditë që i kemi ndëgju këngët, kemi pas me të vërtet
mendoj emocione të njëjta si i kam pas edhe vetë fëmijët. Po një faleminderime dhe një punë më të madhe ka bë organizatori që të gjithë fëmijëve ju ka dhënë çmime. Domethënë asnjë fëmijë nuk ka ngel pa çmime dhe ne kemi pas ndoshta punën më të lehtë se e kemi ditë se çdo fëmijë do ketë një çmim të caktuar. Edhe puna, mendoj, zgjedhja ka qenë e vështirë, po mendoj se në fund ja dola. Profesor, sa ishte këtë që përmendi profesor Esha e vështirë, sepse këngët realisht ishin shumë të bukura dhe çdo fëmijë kishte atë veçantën e vet. Sa ishte e vështirë për shembull për të përzgjedhur vendin e parë, por njëkohësisht edhe vendet e dyta, se dhe ato janë shumë të rëndësishme. Tani gjitha këngët ishin të mira, ish pak e vështirë, mirë po ne bëm një përzgjedhje pak më ndryshe. Vendet e para, dyta, treta, duke përfshi komplet këngën e ndërtimit si këngë, duke marë pjesën muzikore, pjesën melodike, orkestrimin, paraqitjen skenike, vokalin, tekstin e këngës, dhe kur i grumbullëm gjithë këto, automatikisht ne shumë letë mund të përzgjedhim një këngë cila do tjetë e para. Nëse në audiencë ose tek publiku tinglon vetëm ana e melodisë, e ëmbël për veshin që i themi ne në popull, po tek juria pak ndikon se ne e shohim edhe anën e paraqitjes skenike, anën vokale, anën e tekstit, via melodike, orkestrimi, dhe kur i përmledhim gjithë to, atëherë ne nuk e kemi shumë vështirë të përzgjedhim këngën më të mirë. Edhe pse kemi shku të japim frymë më shumë asaj këngë e cila është më fëmirore, pasi vetë festivali është festival fëmijësh, nuk është festivali të rriturve, dhe kështu që nuk e patëm as pak të vështirë të vim deri tek vendi i parë ose i dytë tek shumë era, edhe pse kishte vende ose çmime për çdo garus. Megjithatë, secila këngë, besoj profesor Shkanita, ishte e bukur në këtë festival. Po, shumica e këngëve ishin këngë fëmijërore dhe pasi që kishin pjesëmarrës nga shumë vende, ishte nga Kosova, nga Shqipëria dhe nga këtu, të çdo këngë reflektoheshte imazhi i vendit nga të cilin vjen. Kishim një këngë ndallën dyshet me një mesazh dhe një tekst shumë të mirë. Pastaj edhe këngën e Rozanës, e cila është për blymë e vendin e tretë. Domethënë të gjitha ato këngë vëreheshin tiparet edhe simbolika e këngës të cilën e shfaqte fëmiju në festival. Dhe besoj që jo vetëm neve, po edhe publiku e ka vërejt atë nocion, pasi që dalohet kënga kur vjen nga Tirana, dalohet kënga kur vjen nga Prishtina, nga Tetova. Domethënë të gjitha ka një imazh tjetër dhe këtu dalohet. Në fakt, në pjesën e mysafirëve, këngëve si mysafire, kishim edhe një vajzë të vogël nga Ukraina, e cila këndoi këngën Ukrainë je ti, konkretisht quhet Sasha Nevjodova. Në fakt, kjo pasqyron të sigurisht edhe gjengjen në përgjithësi në vendin e saj në Ukrainë, atë që e theksoj profesoresha. Prandaj them se çdo vend e kishte atë vërheshtë më një herë se prej cilit vend është dhe çka ka domethënie kënga vetë në vetë. Prandaj edhe e cekëm këtë. Ajo që është me bukur, sigurisht profesore Shvelbona, është çështja e asaj se çdo fëmijë shpërblehet në këtë festival dhe kjo besoj i motivon edhe më shumë fëmijët që të marrin pjesë. Po, kjo vërejt edhe mbrëm se secili fëmijë doli i kënaqur. Ndoshta çdo fëmijë ka pritë ndoshta të ketë një çmim pak ndoshta te ato të parat, po gjithmonë fëmijët ishin shumë të kënaqur. U vërente në fytyrën e tyre se e kishin një emocion shumë fëmijërore dhe fëmijët asnjëherë nuk zgënjein me emocionet që i paraqesin, po shpresoj se të gjithë fëmijët kanë ngelë të kënaqur, edhe mendoj se edhe këngët ishin shumë të mira. Këngët ishin shumë të mira, melodi kishte shumë melodi të mira, kishte tekste aktuale për kohën. Si që ishte kënga dëllën dyshe, edhe interneti, planeti, do me thënë të gjithë temat që janë aktuale për këtë periudhë. Edhe besoj edhe tekst shkruesit, por edhe orkestruesit kishin bërë një pun të mirë, besoj. Një pun të shkëlqyer, mendoj. Ju ishit një nga profesionale më tepër. Ishin përfshira të gjithë komponentet që duhet të ketë një këngë për të paraqitur në një festival. Po, sigurisht, dhe kishte tematika të ndryshme, por që ndalemi tek pjesa e fëmijave, sigurisht. Po, gjithmonë, po, çdo gjë lidhet
lidhet me botën e fëmijëve. Për shembull, një këngë që më ra në sy ishte kishte të bëjë me çështjen e rrjeteve sociale që kohën e fundit po përdoren shumë edhe nga ana e fëmijëve. Dha një mesazh realisht. Dha shumë mesazh. Mendoj se Eda kishte emrin, vajza, po Eda dha një mesazh shumë të bukur se me të vërtetë jo vetëm fëmijët, po tash ne të gjithë jemi të lidhur pas botës sociale. Edhe me atë këngë mendoj se Eda ka dhënë një mesazh shumë fuqishëm se duhet pak më tepër marrim tek fëmijët të largojmë pak më tepër prej botës sociale. Po, të dytë, rastësisht jo. Se me sa përkushtime dhe profesionalizëm e keni bërë këtë punë vërejt nga ajo që për shembull vetëm përmenda unë një mesazh të këngës dhe ju mirë e dini se cila është kënga dhe cili është ai që e këndon. Kjo është shumë e bukur në fakt. Tek Eda mund të përmendim edhe skenografia, po, pasi që vajzat ishin me fotografi të rrjeteve sociale, të Instagramit, të TikTok, të Facebookut, të kështu me radhë, dhe duke është e qartë se nëse jo vetëm teksti, po edhe skena dhe televizit, si qka ato duan të paraqesin dhe të japin mesazhin tek publiku. Po, në fakt të gjithë fëmijët mbrëm ishin yje të skenës, po me gjithat vendin e pare mori pikrish kënga ylli i skenës. Po, ylli i skenës. Një këngë të cilën edhe ne si të rritur në fakt e shijuam shumë. Po. Edhe skenën, skenografinë dhe ato lëvizje që i përmendët dhe ju pak më herët. Ledioni ishte ylli i skenës. Po. Ishte ylli i skenës se kishte një emocion shumë të veçantë në skenë. Ai dinte çdo tekst edhe çdo këngë e këndonte me një entuziazëm të paparë. Mm-hmm. Edhe ne komentonim gjithmonë se me të vërtetë kishte një paraqitje, mendoj se është me të vërtet ylli i skenës, edhe ka një paraqitje fantastike në skenë, edhe mendoj se do vazhdoj të jetë edhe në të ardhmen ylli i skenës. Ashtu siç premtuan edhe prindërit e tij, po edhe profesoresha e muzikës që do punojnë edhe më shumë me Ledionin, që këtë talent për muzikë në të ardhmen ta bëjnë sigurisht një yll tamam të vërtet. Shpresoj. Profesor, sa mendoni që është e rëndësishme të mbahet një festival për fëmijë, për shembull këtu tek ne? Sa është e rëndësishme Bledza që sa vite që mbahet? Jo, e rëndësishme, po duhet të jetë domosdoshme. Për fat të keq, ne nuk i mbështesim anën e kulturës, anën e artit, jo rastësisht, unë thash një fjalë mbrëmë që nëse duhet të mbjellim për tërë kohën e duhet të investojmë në artë, në kulturë, dije. Pse e them këtë? Pasi që ato janë fëmijë të cilët neve do të na përfaqësojnë në të ardhmen. Pasqyra jonë janë fëmijët. Ne nuk investojmë aqë sa duhet në kulturë, në artë. Ka domethënjen e madhe, duam ose nuk duam, ambasador të poplit të kombit janë artistat. Këtë nuk e them unë, e them njërës të mdhej, njërës të pendës, dhe unë shpresoj që në të ardhmen duhet akoma më shumë të investohet në festivalin Bledza, pasi që është festival që mbijeton 28 vite. Është një punë e madhe, ajo themelet tashmë i ka, po duhet të investohet edhe biznese që i kemi duhet të investojnë në artë, në kulturë. Duhet këta fëmijë të shtihen akoma dhe pikërisht kam një mesazh për ata fëmijë të cilët mbrëm performuan, ata e kanë shumë lehtë tani më, i kanë derët e shkollës së muzikës të hapur, jo rastësisht janë profesoreshat e muzikës këtu, ne duhet mburemi që shkolla e muzikës tani më bën një punë të jashtëzakonshme, me ato kushte që posedon, po bën një punë të jashtëzakonshme. Fundja fundit ne fëmijët duhet t'i drejtojmë në shkollë të muzikës, pa marrë parasysh cili do ketë afinitet ose suksese më të lartë, ai mund të vazhdojnë pastaj në shkollë të mesme, në studime dhe mund bëhet një muzicien, mund bëhet një Dua Lipa, një Rita Ora, një Shkelzen Doli, pse jo? Do thot pikërisht gjeneza bash fillon tek i festivali i cili u dedikohet krijesës më të për krijer që ne më tash i kemi fëmita. Po pikrisht janë dhe shumë artistë, me sa mbaj unë e përmenda dhe në pjesën e partë e emisionit, si për shembull Shpat Kasapi, Altuna Sejdiu, janë që sot janë bërë artistë, por që në të kaluar në fëmirin e tyre në festivalin Bledza të kanë qenë, do më thënë, pjesëmarës për herë të parë, dhe kjo shumë e bukur, realisht, që ta kesh të lesh një gjurmë në fëmirin tënde, besoj. Po, për atë do të mbështetu maksimum. Do të gjithë së bashku të rekemi punës, edhe ne si profesora muzikës të japim kontributin tonë, edhe mediumet ju që e bëni, do thot, të shtëpia e madhe, koha, Radio Bleta e mbani me shpirt gjatë, edhe biznesi, edhe komuna, edhe Ministria Kulturës, duam, ne
këtë festivale kemi intetuar duhet në bështetur maksimum seriosisht. Unë mendoj kështu, nëse dum nesër që këta fëmijët na përfaqëson diku. Sigurisht. Profesore Ashtili, është vlerësimi juaj për festivalin Bledzat, apo le të themi për një festival për fëmijë? Mendoj se punë bën një punë të madhe, një kod gjatë, nuk e di bash tamam sa viti i bën. 28. Është goxha vjet, të më thon, edhe mendoj se shumë fëmijë i ka ju ka dhënë një farë lloj emocioni edhe një lloj përkraje për të vazhduar për të qenë në skenë. Edhe ndoshta kanë qenë edhe festivali pjesë që fëmijët edhe pastaj janë fokusuar që të vinë edhe në për shkollat muzikës, që të duan instrumente, duan të këndojnë edhe ndoshta edhe festivali është një ndër këto. Është shkaktarët, apo faktorët që dhimi që... Po, faktori kryesor. Kanë filluar të merren me muzikë. Po me gjithatë për të larguar, ajo që është me bukur dhe që është qëllimi, besoj unë i këti festivali, është që këta fëmi të thejnë kushtimisht të në ato ethet e skenës, edhe të paracitën në skenë, një moshë kaqë të vogël, përveç se të këndojnë, po të paracitën para publikut, është një rëndësi shumë e madhe, besoj. Shumë e madhe. E kjo ka më tepër, besoj, rëndësi. Ne jo rastësisht tham që fëmijët me vetë daljen në skenë kishin të gjithë çmime. Po. Dhe pastaj u vlerësua se cila këngë, se çka ishte dhe si ishte. Ndërsa ato jo vetëm që këndojnë, po shumica janë edhe nxënës, të cilët shkojnë në shkollë të muzikës, ndjekin rrugën të them që të bëhen njerëz të skenës. Edhe shumë ka rëndësi një festival apo një gar apo një diçka tjetër, një shfaqje e cila është këtu tek ne, ndodh këtu tek ne dhe ato i stimulon dhe i shtyn që të vazhdojnë edhe më tutje. Dhe jo rastësisht ne kemi edhe nxënës të cilët i kemi nxjerr dhe janë në ato skena. Tashmë janë në skena. Domethënë ka qenë fillimet kanë qenë në shkollën e muzikës, në festivalin Bledza i cili është më shumë traditë, në ndonjë vend tjetër dhe më pas ka pasur sukses dhe ka vazhduar më tutje. Në atë drejtim, po. Profesor, cilët janë ato faktorët për të vazhduar, le të them, ose për ta zbuluar një talent të ri në muzikë? Duke pasur parasysh faktin, domethënë edhe mbas edhe një apel këtu edhe për prindërit, të cilët kanë fëmijë që kanë talent për muzikë, por në disa raste edhe nuk mbas nuk dëshirojnë ose nuk duan që të hudhin në ujrat e muzikës kushtimisht tan. Talentet zakonisht lindin. Talenti lind bashkarisht me lindjen e fëmijut. Talentet e muzikës shfaqen pikërisht në moshën shumë të re, shumë fëmijërore. Ekziston mundësia që prindët nuk vlerësojnë talentin e tyre, mirë po pikërisht në shkolla fillore arsimtarët duhet të jenë ata çelësi bazë që të gjejnë talentin e fëmijëve. Pa marë parasysh cila lëmi do ishte ajo, ne nuk mund bëhemi gjithë muzicien, gjithë sportist, ku ta di çfarë. Mirë po që se arsimtari ndes një shkëndi të vogël tek ai talent i cili është për momentin, supozojmë në aspektin muzikor, atëherë bara më e madhe është tek arsimtari i cili duhet të drejtohet tek prindi i fëmisë, dhe bashkërisht nëse forcohet tre kënçi prind në zënës arsimtar, automatikisht ne mund të nxjerrim atë më të bukurën që posedon fëmiu brenda në shpirtin e vet. Atëherë mund ne së bashku ta ndërtojmë dhe ta forcojmë akoma më shumë talentin e fëmijë. Po. Profesor, ju si keni raportet e ndërtuara me nxënësit tuaj në shkollën e muzikës? Sa i përkrahni dhe mbështetni ato? Mundohem maksimum dhe jo rastësisht un tani më i respektoj kolegët që i kam shkollë të muzikës, ne deri diku kemi studiuar bashkë, dhe çdo talent që paraqitet unë automatikisht mundohem vrapoj e regjistroj në shkollë fillore të muzikës dhe të mesme. Edhe kam disa nxënës që kanë kryer studimet e muzikës, shkollë të mesme edhe pikërisht në duart e kolegeve të mia që i konsideroj dhe i vlerësoj shumë. Po, sigurisht. Profesore Shvalbona, për të rinjët apo talentet në muzikë, se si duhet të zbulohen, çfarë duhet bërë, sa duhet punuar me ato? Në fillim, si që ceku edhe kolega, prindi është themeli. Do me thëmë, prindi e vëren fëmijën sa talent ka. Po pas, fëmiju shkon dorën e arsimtarit, edhe arsimtarit që janë klasor mas shumëti, ato i vërejnë gjatë shfaqeve të ndryshme, edhe shumica e atyre arsimtar pastaj i drejtojnë deri tek shkolla e muzikës. Tek shkolla e muzikës pastaj kur vinë, normal se ne si arsimtar gjithë punojmë që ato të arrijnë atë suksesin që e kanë.
që e posedojnë atë talent që e posedojnë edhe të arrinë atë suksesin që duhet për, një, për të nxjerrë në skenë. Po, profesore, është ka një tavlirësimi juaj? Fëmijët në fillim gjithmonë shfaqin talent. Kur janë të vegjël, talenti për muzikë gjithmonë ekziston. Dhe jo rastësisht unë them që të gjithë fëmijët duhet të mësojnë artin e muzikës. Dhe më pas ajo është çështje nëse ai do të regjistrohet në fakultet, nëse do të merr të studiojë artin muzikor ose jo. Mirpo në fillesat e tij, siç e pam edhe mbrëmë te festivali, domethënë çdo fëmijë dëshironte që të shfaqet në skenë, çdo fëmijë që mezi priste të dalë të vi radha e këngës së tij dhe pikërisht ato nxënësit tonë që edhe i cekëm edhe më herët, edhe në festival, edhe kur janë jashta festivalit, ato shfaqin interesim për muzikë, vetë fryma si fëmijë kërkon që ajtë të shfaqet në skenë, të bëjt, diçka të këndoj, të luajnë të një instrument e kështu me radhë. E më pas, unë them që çdo fëmijë duhet të regjistrohet në shkollë të muzikës, të mësoj muzikë, të mësoj notat muzikore, këngë të ndryshme, e më pas nëse është çështje tjetër nëse ai don të vazhdojë të studiojë muzikë ose jo. Edhe pse ne kemi shumë të nëse të cilët tashmë studiojnë edhe kemi ndjerë gjenerata e gjenerata të cilët janë instrumentist, janë violinist, pianist, këngëtar, flautist e kështu me radhë. Domethënë është e patjetërsueshme tashmë që çdo fëmijë i klasës së parë, 2, 3 i moshës 6-7 vjeçare të regjistrohet në shkollë të muzikës dhe të mësojë muzikën. Më pas ngelet tek ai nëse shfaq talent, interesim të vazhdojë apo jo. Dhe pse jo edhe të këndojnë në festivalin Bleca, pse jo edhe të luajnë ndonjë instrument, të shfaqet edhe si mysafir, të ngritet ajo paraqitja skenike ose të plotësohet programi me shumë lloje të këngëve. Jo vetëm këngë që këndojnë fëmijët garuos, po të ketë edhe këngë të tjera të cilët luhen me instrumente ose vallëzojnë edhe valltar të ketë një skenografi, kostumografi e kështu me radhë dhe në çdo aspekt të plotësohet skena, të cilën ne e kërkojmë dhe të shfaqë interesim pastaj fëmijëve. Profesore, është ju për shembull për herë parë kur filluat të merreni me muzikë, le të themi, apo hapat e parë të juaja në karrierë, si ishin? Kishit përkrahje, si që kam fëmijë tani? Tash jam profesoresh në atë shkollë, dhe atëherë kam qenë edhe nxënëse. Dhe interesimi gjithmonë ka qenë tek arsimtari, do me thonë unë ashtu si fëmijë kam pasu qef që të shof arsimtarin time si luan, si zhvillon ajo, qarë levizje bën, qarë vepra luan, dhe të gjitha to shfaqin e plotësojnë atë interesimin e fëmijët. Për shembull, nëse fëmiu pëlqen se si një arsimtari tregon, se si i pëlqen kënga, i pëlqen mënyra se si ja shfaq, ja paraqet i këngën, dhe ai pastaj tregon interesin. Po ashtu edhe njëjtë edhe tek unë ka ndodhur, do me thonë, kur unë kam dëgjuar instrumentin e flautit, kam shfaqur interesim, më pas kam hyrë më thellë në atë programin, se çfarë duhet të luajmë, si duhet të luajmë, edhe më pas fillojnë shfaqjet, garat, jo do të paraqitesh tek Bleca, do të paraqitesh tek një shfaqje tjetër, tek një gar, jashta vendit, brenda vendit, dhe të gjitha ato pastaj të plotësojnë dhe ti fillon që të ngritesh, të paraqesësh interesim më në anën profesionale të instrumentit, jo vetëm të jetë ajo si përfaqësore, dhe pastaj kur janë studimet, ti vetëm se je i përgatitur në atë se çka do të luash. Është një lloj emocioni në fakt i veçantë, kjo që në fillim ke mësuar në atë shkollë, tani jep kontributin tënd për të arsimuar apo atë dije që e ke marrë për të vazhduar tek breza të tjera. Po, është një lloj vetë këtë prandaj di. Ti tashmë ato arsimtari ke edhe koleg, ato profesori ke koleg, jo rastësisht ato të kanë bërë që ti të jesh në atë tu vend, se është një falëndrim i veçantë edhe për ato, dhe është një emocion shumë i veçantë, të thosha. Po, sigurisht. Dhe kështu tashmë ne kemi ato nxënës të cilët i stimulojmë, siç më kanë stimuluar mua dhe ne mundohemi që ato të cilët shfaqin interesim më të veçantë që ti plotësojnë këto skena. Skena, sigurisht. Profesor, flasim pak për hapat e parë të juaja në muzikë, edhe pse kemi folur pak në emisionet para prake kur keni qenë. Zakonisht si çdo fëmijë, edhe muzika ndoshta ka lindë bashkë me mua, në them. Kam kënduar qish si fëmijë, pastaj në ato programet shkollore dhe klaset 3 ku më përfaqësu shoqërinë nga Arab si fëmi dhe me kalimin e kohës, shkolla e mesme muzikës, studimet dhe gjithmonë skena ndoshta është bota ime e cila akoma më shoqëron dhe të njëjtën mundohem ta mbjell tek ata nxënës që janë talent muzikës pa hezitim. Është një jetë e tërë, e cila është e lidhur ngushtë pikërisht me skenën, po saqërisht me botën muzikore dhe nuk di të bëj punë tjetër përveç muzikës. Sigurisht. Profesoresh, Verbona, hapat e juaj të parë në këtë drejtim? Hapat e mi kanë fillu po në të shkollë,
Edhe unë kam qenë nxënëse e shkollës fillore të muzikës. Normal, në fillim prindet kanë qenë ato që kam qenë pak fëmijë lëvizshëm, më ka pëlqejë gjithmonë të mësoj këngët shumë shpejt edhe prindet morën vendim që edhe mua edhe motrën të na regjistrojnë shkollë të fillore të muzikës. Ne kemi, se di shkolla e muzikës e ka një farë lloj një ngrohtësi kur hyn njëherë. Ufron dashuri. Edhe ne kemi vetë kemi përjetu atë dashuri prej arsimtarve, prej profesorëve, edhe mendoj se e kemi vjedhë edhe mundohemi tash të vapërcjellim nxënësve tonë. Edhe shpresoj se kemi arrit një farë lloj të mbjellim dashuri për muzikën edhe për skenën edhe t'i shohim nxënësit shumë në për shumë skena, ndoshta edhe botërore, ndoshta. Edhe pse është ëndër, po shpresoj. Megjithatë, unë tani do i lexoj pak a shumë çmimet të cilët janë marrë mbrëmë dhe besoj që nëse kam ndonjë gabim dhe mund të më korrigjoni. Çmimi Bledza më e vogël e mori Era Osmani. Ajo vajza me thësanin e bardhë që tamam ishte si një blecë më e vogël në atë skenë. Menada Ilire, Kemza Keçaj. Po, Ramza Keçaj. Ishte pikërisht konkuruese nga Gosi Bari. Po, që kam përshtypjen që edhe babai i saj njëjt merret me muzikë, kemi pasur mundësi që ta kemi në emision. Best Spot Elvina Dervishi, Mikrofoni Art Klit Spahiu, Best Hit Furkan Ali, Best Talent Blina Saliu, Orkestrimi më i mirë Doris Cana. Pastaj performanca Amar Shabani, teksti më i mirë Alea Kryeziu, muzika më e mirë Rea Mimidini, vokali më i mirë Leonard Regja. Se tira këngë më e bukur se tjetra realisht, tani kur i po i lexoj edhe çmimet, më kujtohet parafërsisht për cilin fëmijë po e fjalë, po. Pastaj e bukur është se ishin 5 vende të treta realisht, Rozana, Velaj, Isra Bekteshi, Rea, Lisa dhe Ensari. Kurse pastaj në vendet e dyta, Zara Neziri, Diona Mehmeti dhe Eda Saiti, edhe sigurisht vendin e parë Ledioni Bishi me këngën Ylli i Skenës me tekstin e profesoreshës Laurie Ibrahimi edhe orkestrimin e profesor Albert Zami. Vërtet një punë shumë e madhe realisht e bërë, por unë uroj që këtij festivali, domethënë, i uroj një gjatësi sa më të madhe, edhe që të ketë sa më tepër talent të ri të cilët do zbulohen. Le të themi porosia mbase e juaja për në fund, për të gjithë prindrit që kanë fëmijë, që kanë talent për muzikë, profesorët e muzikës. Sa do kishë porositur, mbase profesori mund të fillojë sigurisht. Okej. Okay. Do thotë ka plot fëmijë që dëshirojnë të jenë pjesë e këtij festivali. Po nuk mund të vinë deri tek skena, është shumë e lehtë. Shumë e lehtë. Do thotë automatikisht unë me sa e di festivali Bledza shpall konkurs disa muaj më parë. Pikërisht ato shpallje janë në televizionin Koha, në Radio Bleta dhe në faqet sociale, Facebooku që i posedon, më duket festivali Bledza, automatikisht shumë letësh. Prindi mund vinë këtu, të interesohet, dhe thotë televizionin Koha i ruan raportet me gjithë tekst shkruesit, kompozitorët, orkestruesit, edhe këshu që shumë letë mund të bën një këngë për fëmijën e vetë, edhe fundja fundit nuk do të thotë që të garoj e fëmija çmimi parë, çmimi ditë, ato gjithë janë fitues, le të garon, le të futet në skenë ai fëmijë, të paktën le ta shijon atë ëndrrën e vet, le ta bën një këngë, nuk na kushton asgjë. Është mirë që kjo është pra etapa, rruga ku duhet të orientohen për të marrë pjesë tek festivali Bledza. Dhe shpresoj që Bledza të ketë jetë gjatësi sa do të ekziston kënga edhe Bledza. Sigurisht, faleminderit. Profesoresh, përsëri ju. Mendoj se duhet përkrahen fëmijët, në qoftë se një fëmijë tregon talent në çfarëdo lloj lëndë ose në çfarëdo lloj aspekti, fëmia duhet përkrahet e sa më shumë ato që duan të jenë skenë, edhe që festivali Bledza normal të vazhdojë edhe të ketë një të vazhdojmë traditën si e ka pas deri tash. Faleminderit shumë dhe profesoresh Kanita porosia ju. Pasi që e cekëm, jemi këtu për festivalin dhe festivali ka një tradit ma shumë vjeqare. Ne do të kishim lënë një porosi që gjithoj dyti fëmi të konkuron të kjo festival dhe prej këtu pasaj do të vazhdoj që të uthiqet në rrugën e vetë. Mirë po fillimisht që të gjithë të konkurojnë dhe të japin shumë frymë festivalit që të mbjetoj sa më gjë. Po, sigurisht. Dhe vetëm diçka shpresoj që në tardë më kjo festival mos jetë vetëm një ditor, po të ketë plot këngë, të jetë tre ditor, nata e parë, nata e ditë dhe në fund të jetë finale, le të jetë fest për qytetin e Tetovës. Unë mendoj që është akoma më e bukur, po duhet sa më shumë këngë
le të dalin në skenë fëmijët tanë. Kjo është më e bukur, që edhe të knaqen realisht ta shohin skenën. Në fakt u zbukurua skena edhe nga kori i fëmijëve të shkollës fillore Liria, por kishim edhe disa performanca gjatë kohës kur ju u tërhoqët si juri për të vendosur për çmimet, Kanita Abdiut me gitarë, Rida Vehapit me violin dhe Rion Ballancës nga dibra, edhe njëkohësisht një vajzë vogël Dasha nga Ukraina që solli edhe këngën e saj të Ukrainës. Sigurisht, grafike më po, duket nga shkolla 7 marsin nga fshati Qelopeke dhe ata që ishin pjesë. Po, dhe shumë bukur e zbukuruan gjithashtu skenën edhe nga një befasi që ishte nga Wonderland, një qendër për zbavitjen e fëmijëve që mundsoi që ishte si befasi faktikisht, e mundsoi fituesit të këtij festivali që ta festoi një ditëlindje me shokët e tij pikërisht në qendrën e tyre, një gjë që edhe më shumë besoi i kënaq këto fëmijë. Po ashtu festivali ka pasur edhe disa bashkëpunëtor nga festivale të tjera nga Kosova edhe nga Shqipëria. Më së rrojtë përmendi edhe sponsorët e këtij festivali, që ishte sponsor general Komuna e Tetovës, pastaj si mbështetës të tjerë Komuna e Bukovinës, të Arcës edhe njëkohësisht, më së rrojtë përmendi, dhe Jehona Agjenci, që ndihmoj në dekorimin e pikrisht kësaj skene. Besoj ishte një natë shumë e bukur, e shjuan fëmijët shumë, u knaqën shumë dhe ju kishte sigurisht përveç përgjegjësisë edhe atë nderin më të madh që t'jeni juri e këtij festivali. Në fakt ju falenderoj shumë që sot ndat nga koha juaj për të qenë pjesë e misionit tonë dhe për të na nderuar. Ju faleminderit. Uroj që në të ardhmen të jeni sërish pjesë e misionit për të folur vetëm për veprimtaritë e juaja në karrierën tuaj profesionale. Faleminderit. Faleminderit. Ndërruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetet e dytë për sot. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi vetëm pas pak në studio.